Gazmen, ça po bën? Grosh, grosh kokër madhe. Grosh për furrë, grosh furrë i themi ne. Presim ca speca, a? Po. Ku do t'jenë edhe specat në për të? Groshët, po, leqeti groshës është speci, bojëllin edhe piperizi. Mos ka shumë piper. Ja, ja, piperi është lezeti. Grosha më na thej? Grosha ka shumë qep. Shumë qep. Ka një lugë salcë. Edhe konjak Skënderbeu. Bravo. Mënyra se si e shuar. Po, ky është sekreti. Mënyra se si e shuar. Ta largoj pak tani që të shikohet ama. Mënyra se si e shuajm salcën. Kur skuqet. Më shqim duhet. Që ta bëjmë thongshme. Sekreti është konjaku Skënderbeu, se është dhe i ëmbël. Po ku i ke gjetur, ka këtu në shitje këtu në Chicago apo e ke me porosi? Po ka sa dush. Ka? Po. Bravo, si ti e Po s'pati konjak Skënderbeu, pas herë edhe whisky. Nice. Një shtresë tjetër me grosh prap. Do ta pjekim, ha? Po. Mbas kësaj pastaj do ta fusim në furrë. Edhe me spec djegës. Okej, kjo është sipas dëshirës. Pepper flakes, po. Ja, se ka njerëz që se duan, po faktikisht fasulja me spec djegës është. Është e pranueshme për ne që pimë raki. Boj ullini për sipër edhe që e kjo kry puna. Fasulja me të vërtetë e mish. Ta tregojmë edhe kur të jetë gati. Kajmak. Ti një herë në vit ngrihesh, ama qanë. Kupshi duart e ti, zaj. Kupshi duart e.